Tema 39, fjalit e ndërmjetme. Fjali e ndërmjetme quet fjalia e përfshirë në një fjali tjetër pa që në lidhër organikisht me te dhe që kryen funksionet e fjalve e të togjeve të ndërmjetme. Për shëmbull, kishim dryshuar, kjo është do mënd, po gjallëria e viteve të shkollës vlon të gjithë një në zemra tona. Një fjale mirë të vret më shumë se pushka, thot një plak në fshatin ton. Fjalitë e ndërmjetme për bën një tip të veçantë fjalish. Ato janë të shkëputura gramatikisht nga fjalitë në të cilat gjenden, ato as nuk bashkënditen dhe as nuk nënënditen me fjalit ku bëjnë pjesë. Si pas ndërtimit, ato janë dy llojesh. A, pamjet e lidhse, për shembull të them të vërtetën, edhe un lëkundem, me mjet e lidhse, pra b, me sa di un, nuk jemi të të dëruar të hyjmë në këtë garë. Fjalit e ndërmjet me më mjetë e lidhë se përdoren më shumë, krasuar me të parat. Mjetët e lidhjes që kanë në krye fjalit e ndërmjet me janë këto. Lidhzat, si që, si, që, si kurse, si kunder në mos e tjerë. Për emri sa i para nga para me, nga, me sa, nga sa, por edhe i pashëqyruar me parafjal. Ndaj foljet, si, ku, Këto liza e mjetë e lize nuk e ruajnë në më kuptimin e funksionin e tyre të mirëfiltë për të vënë në mardhën e varsije, fjalin, së cilës i përkasin. Fjali dhe togjit e fjalet e ndërmjetme. Gjashmëri, ndërmjet fjalive dhe fjalve e togjive të ndërmjetve, vjetëre një gjashmëri e madhe kuptimore dhe intonacionore. Ato mund të shprejnë, a, vërtetësin e kumtimit, mirë thonë, s'ka më të shpejt në botë së mëndja njëriutë rruga që kemi nisur është e drejtë. B. Vlerësimin emocional të kuptimit mund të tregojnë urim, dëshirë, lutje dhe zemërim. Sa për trimëri ju bëftë nëna, shokun se ka. Për që di, fauna është te pre varfër. C. Burimin e kuptim e kuptimit nga përpjekjet e saj, thonë, tunde i mali si kur për shëmbëj, si pas ti, jeta është e vështirë. D tërheqjen e vëmendjes së bashkëbizëduesit. Për shembull, ky ta marrësh vesh ti ka qenë një nga miqtë e të babait tënd, ama fëmi ishte shumë. E lidhjet logjike të kuptimeve. Ky fragment, siç u tha më lart, është nga më të bukurit e veprës. Në fund të fundit ju duken i njerëz të mirë. F karakteri në thënies. Unë u trëmba të, të them sinqerisht, shkurt ti do të, të, të mbarosh shkollën e pastaj do të vendosësh. Dallime, fjalitë e ndërmjetëve dhe torqjet e fjalëve ndërmjetëve krahas të pareve të përbashta kanë re dallime midis tyre. Ndryshe nga fjalët e torqjet e ndërmjetëve, fjalitë e ndërmjetëve janë njësi sintaksore dhe kanë struktura të ndryshme, mund të jenë një kryegjymtyrshe ose dy kryegjymtyrshe, të zjeruara ose të pa zjeruara. Kanë mundësi më të mëdha për të shprehur më mirë marrëdhënien e folsit me kuptimin. Kanë kuptim më të plot. Vendi dhe piksimi Fjalit e ndërmjet dhe më shpesh përdojë në mes të fjalis, më pak në kryet e saj dhe po ashtu në fund. Fjalit e ndërmjet të gjdo tipi kur janë të paravendosura dhe të prapavendosura ndajnë regullisht me presje nga gjymtyra ose fjalia së cilës i referohen, dërsa kur janë në mes të fjalis, vjenë midis dy presjeve, me sa më kujtojt, rasti i parë, kur vendoset në fillim të fjalis, presje, ti ke qenë me ta atë ditë. Un, është rasti i dyt kur fjalia e tillë vendoset në mes të fjalisë, të them të drejtën presje, un presje të them të drejtën presje, kisha dëshirë të rria me të. Mua më vjen të keq presje, ç'është e drejta? Ç'është e drejta është fjalia ndërmjetme e cila vendoset në fund të fjalisë. Ushtrime, Në fjalit e më poshtë, me gjeni fjalit e ndërmjet, me tregoni se qëfar shprejnë dhe thoni në janë fjalit e ndërmjetme, me mjetë e lidhse, apo pa mjetë e lidhse. A, duhet thënë poezia ndikon shumë në ndjehet e njëriut. Atere, fjalit e ndërmjet është, duhet thënë. Kjo nuk është e lidhur me mjetë e lidhse nuk është fjali e ndërmjet me mjetë e në mos gabohem, jemi takuar herë tjetër, në mos gabohem, në mos gabohem, është fjali e ndërmjet po ashtu dhe në këtë rast, nuk kemi në, lidhje me antë mjetëve lejtë, se me sa kuptoj unë, kjo është një njëri i mirë, eh? me sa kuptoj unë, është fjali e ndërmjetve, kjo lidhet eh, me pjesën kryesore, eh, kjo fjali lidhet me pjesën tjetët fjali, pra me eh, fjalët me sa. E më poshtë, dë unë guzova të them të drejten, të them të drejten është fjalia e ndërmjetme. Lë të flasim hapur, askush se parashikonte atë që ndodhi. Lë të flasim hapur, që të shpremi haptazi kjo punë së është për ty, në, që të shpremi haptazi të zi. G. Leksiku i Shqipes, thekson dhe Gjuvani, ka mundësi të shumë të apasurimi si që shikojmë, thekson dhe gjuvani, e vendosur në mes të fjallis, është fjalli e ndërmjetme. Hë, që si e lora i thonë një fjale, nuk si viti. Edhe në këtë rast, po si në rastin para ardhës, e ndërmjetme është e vendosur në mes të fjallis dhe ndahet me presje. Si që thotë edhe popli, dita e mirë duket që në mëngjes, si shtot dhe populli, është fjalli e ndërmjet me. Djaloshi, më falni, a i djaloshi që thua zotrote është me izgjuar nga unë nga ti. Edhe në këtë rast kemi të bëjmë me një fjalli të ndërmjet që është respektivisht që thua zotrote e cila është e vendosur në mes të fjallis. Dy, analizoni fjali dhe ndërmjet në të më poshme si pas kërkesave të tabelës. Fjali e ndërmjet me mjeti lidhës, kuptimi që fa shpre dhe pozicioni i saj. Fjali e ndërmjet me si më posht, u vesh, me këtë pun fillojmë ne. U uh, mor vesh është fjalia e ndërmjet me nuk ka mjet lidhës, kuptimi i saj është i qartë, është fjala në ato raste kur dy kush që shprehet për një diçka, kupton diçka tek miq, tek shokët ti, e tij, ë thekson ë një arsye pse bëhet një punë e caktuar dhe në anën e kujt është fitoria. Pozicioni i fjalisë ndërmjetme në krye të fjalisë. Fjalia e dytë është e vërtetë, ai nuk interesohet shumë për të, ë është e vërtetë, është fjalia ndërmjetme, si në rastin e parë mjet lidhës nuk ka, kuptimi është i qartë, është e vërtet, a i nuk interesohet shumë për të. Do të thotë që është një njëri i cili nuk interesohet për një tjetër. Edhe në këtë rast, fjali e ndërmjet me qëndronë në kryet të fjalis. Në i tretë, po si kur të mos e kaloi provimin, atëhere larkë është fjali e me, e cila ndajt mes pre, me presje, ose vendosën një dy presjeve në trup të fjalisë në trup të fjalis, dhe kuptimi saj është situash një, një keqardhje në rase të dikush nuk du të akaloj provimin, një keqardhje e një shoku për një shok e një miku për një mik e një nëzënsi për një tjetër. E në këtë rast, si shpo themi, pozicioni i kësaj fjalit nërmet është midis fjalis. Fjalit tjetër, Këtë rrë do të fitosh, mbajement, mbajement është e, fjalë edhe me të vendosur në fund të fjalis. Ma tregoj shkakun por të them të drejtën nuk e mbaj mend. Por të them të drejtën është fjalë e ndërmjetme e vendosur në mes të fjalis. Dhe presje ç'është e vërteta? Presje asnjëri nuk din të gjë për këtë fejes. Ç'është e vërteta e vendosur në mes të fjalis është fjalia e ndërmjetme. Në fjalitë e më poshtme, ushtrimi 4, daloni fjalit nga fjalet e togjet e ndërmjetme. Vendos një presin aty ku duhet. Të them të drejten ka kaluar shumë kohë që atëherë. Të them të drejten presje, vendosin pra presin aty ku nuk është, aty ku duhet, ma dje, dhe gjem që e fjalit e ndërmjetme është të them të drejten. Bë, me sa di unë, a i vazhdo në studimet me sa di un presje ja pra fjalia e ndërmjetme ai vazhdon studimet rasti i tret ose pika c sipas mendimit tim gjua e huaj është një armë që duhet futur në punë në këtë rast kemi një tok të ndërmjetëm fjalësh dhe nuk kemi të bëjmë një fjali të ndërmjetme pra kemi një tok të ndërmjetëm ë si që pam, am, këtë tokë që ndronë në kryet të fjalisë. Dë, si që pa presje, vendosim neve këtë presje, sepse teksti nuk e ka, a i frimëzimin e mori nga jeta. Si që pam, kemi të bëjmë këtu me një fjalitë ndërmjet me, e cilë është vendosur në fillim të në filim të fjalis. Ushtrimi fundit, ndërtoni nga tre fjali ku të përdoni fjali të ndërmjetme, me mjetë e lise e pa mjetë e lise që janë në mes, në krye dhe në fund, kujdes në përdorimin e presjes. Po japim disa fjali të tilla. Të them të vërtetën, e pëlqej atë djalë. Të them të vërtetën, është fjali e ndërmjetme e ndarë me pjesën tjetër të fjalisë me anë të presjes. Mbas fjalës të vërtetën është vendosur presja. Pra, është e pozicionuar si fjali e tillë në fillim të fjalisë. Është i mirë presje sigurisht. ë në klapa të sarojmë, thua të zagonisht, kësi për dikë që është një karakter i mirë, është një njëri i mirë. Mendoj se, si shtonë më të vjetrit, hekur i rrijet sa është i në Mendoj se, presje, si shtonë më të vjetrit, Kjo është fjalia e ndërmjetme e cila është vendosur në mes, "Presje hekur i rrihet sa është i nxehtë." Me sa di un, presje, kjo çështje nuk mbyllet me kaq. Me sa di un, është e pozicionuar në fillim dhe ndahet me presje me pjesën tjetër që pason kjo